got rosé. Të pim një got rosé. Në një got rosé. Në një got rosé. Dy gota rosé. Një got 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 rosé. Çdo epokë ka cilësitë e saj, kohën e saj dhe të bërit histori. Nga një 10 vjeçar në tjetrit, gjërat ndryshojnë, brezat ndryshojnë. Ka ndryshuar mënyra e të menduarit, mënyra e të jetuarit, duket se brezi i viteve 60 e ka pak të vështirë të qëndrojë në të njëjtat ujëra me brezin e viteve 2000, apo siç quhet ndryshe, gjenerata Z. Pas një eksperiencë të gjatë si aktore, Judy Foster është prerur me bindje të plot se gjenerata Z nuk dëshiron të punoj dhe është shumë e padisiplinuar. Do të ndjekim një material për të dhe rikthehemi më njëherë në studio. Janë shumë irritue, sidomos në punë. Ah, të rinjtë e sotëm. Ata thonë gjëra si, nuk ndije mirë sot, do të vi pak më vonë në orën 10:30. Ose dërgojnë e-maile plot me gabime, u avë në dukje, i pyes nëse e kanë rilexuar dhe më thonë, pse duhet? Koha është shumë e kufizuar. Duhet të mendojnë ai shumë për veten e tyre dhe të mësojnë të ndërveprojnë jashtë ekranit të telefonit. Unë mund t'i ndihmoj, por nuk duan, nuk kanë asnjë qëllim apo synim. Janë egoist, nuk dinë të sillen dhe as të ndërveprojnë në marrëdhënie pune me njerëzit. Janë përpjekur vazhdimisht t'i orientoj dhe ndihmoj, por pa rezultat. Kjo ka qenë deklarata e aktores Jodie Foster në një intervistë për The Guardian, e cila ka hasur vështirësi me të rinjtë të lindur në vitet 2000, duke e zhgënjur në raportit e punës. Në cilën gjenerat jemi duke jetuar, që të mos ketë pika të përbashkëta takimi mes një brezi të mëparshëm? Pra, si që ndoshëm, po flasim për këtë gjeneratën Z, dhe unë sot kam kënaqësinë të kem në studio një panel mjaft interesant, Gladiola Dona, trajnere turizmi, falenderit, mirë se erdhe në një gotë. Mirë se gjitha. Shtë kënaqësi, jemi me poetin Albi Lushi, falenderit Albi, mirë se erdhe për herë të parë në një gotë roze, shpresoj të të kem dhe për poezinë, do të flasim për poezinë një ditë tjetër. Kur të vija di që të flasim për poezinë. Është kënaqësi. Edhe për librin, sepse duhet të përçojmë vetëm vlerën në përmisionet edhe aty ku dalin pak të themi diçka që të ngelin njerëzve. Është kënaqësi të të kemë, sigurisht do të flasim edhe për librat e rinj që sapo janë publikuar, por ndërkohë mos largohemi nga tema, jam në studio me Kamelisa Selamin, kandidate në Këshillin Bashkiak Tiranës. Faleminderit, mirë se erdhe e dashur. Mirë se u gjeta. Jemi në studio me një gazetare të televizionit Scan, që e ka emrin Jenida Vladi. Je sigur që ja Jenida Vladi? A je ti se unë e gjë. Ndërkohë Jenida, faleminderit, mirë se erdhe në një gotë roze, unë bajem për ironin time, është kënaqësi të të kemi të shohim gjithmonë në TV Scan, por sot do të flasim për gjeneratën Z. Duke se gjenerata e viteve 2000, Z ka fituar një reputacion të keqë, si punëtor në tregun e punës. Pas deklaratës Judy Foster, disa ishin të mendimit se kolegët e tyre të rinj janë shumë produktiv, por shumica ka rënë dakord me komentet e Foster për gjeneratën. Si e mendon? Ne të turizmin na pëlqen kjo gjenerata Z në kontekstin e klientit, se na duhet ta studiojmë edhe në kontekstin e punëmarrësit, po edhe në kontekstin e klientit. Nga pikpamja e kontekstit të punëmarrësit, pra janë një gjeneratë, siç e thotë edhe Jodie Foster, që vërtet janë të pa... nuk ja u di kur se si e kanë orarin, pra vërtet vinë vonë, e-mailet i kanë me gabime, e kanë atë balancën punë dhe jetë shumë të rëndësishme, pra nuk e intereson të bëjnë orë mbi orarin, përsa kohë jetën e kanë në regu, dhe me thënë, duhet gjithmonë e kanë vëmëndjen, a jam i balancuar nga pikpamja sociale, pra a bëj pushime. Problemë i madhe tyre se ku i bëjnë pushime, jo se ku punojnë.
E ka me gjeneratën, në qëfar viti ke lindur e dashur? 2004. 2004, për gjeneratën tuaj flet, Judy Foster. Je dakord me këtë gjeneratë? Në me thënë me këtë deklaratë për këtë gjeneratë, më falë. Jo 100%. E para njërë duhet anis me një parathënje që vërtet gjdo gjeneratë parëgjykon gjeneratën pas vetës dhe është parëgjykuar nga gjenerata para asaj. Dhe ne imi mësuar, unë nuk është e kam të panjohur faktin që gjenerata jonë quhet Dembele, se që nga mami në shtëpi dhe më pas mësuesit tanë, pedagogë, të gjithë kështu thonë. Por duhet marrim edhe pak shkakun pse ne kemi arritur në këtë pikë. Pse ne kemi arritur të quhemi një gjeneratë që nuk na pëlqen të punojmë shumë. Çfarë kemi parë ne nga gjeneratat para nesh që kanë punuar dhe çfarë produktiviteti kanë dhënë ata? Edhe duhet themi që kanë ndryshuar, kohët kanë ndryshuar, prandaj edhe ne përshtatemi me kohën. Nëse vërtet ne mund të vim vonë në punë, ne na pëlqen shumë remote jobs. Dhe çdo ditë më shumë ne po punojmë të tillë dhe po marrim një produktivitet që ndoshta ju e keni pasur më të vështirë ta merrni kur keni ndërtuar me orë. Të gjitha duhet të jemi kaq fleksibël që të mësojmë me gjeneratën tuaj, me atë që vëmë pas jush, pastaj më tjetër për sa kohë do jetojmë. Kjo është ideja. Jo të mësojeni me ne, të mësojeni me kohën. Koha ka ardhur. Jeni ta të pash pak më parë që buzqeshe, nuk je dakord? Çfarë? Buzqesha sepse nuk e dija që për kisa gjeneratën Z, por ja që për kas. Po, jam 96-ta, jam diçka në mes të milenialsve dhe gjeneratës Z. Po, qesha sepse unë shoh shumë parajgjykimet e fjala e aktores Foster. Pse? Sepse kam pritshmëri, thotë jam e zhgënjur. Ndjes, ajo thotë, jam e zhgënjur, zhgënjimi vjen kur ke pritshmëri të larta. Ajo që ka më mendoj është që është një gjeneratë ndryshe, po nëse një individ është ndryshe nga ty, nuk do të thotë që është më pak i mirë, është thjesht ndryshe. Në formën e tij është i mirë mjaftueshëm. Një studim që e lexova me shumë vëmendje, Stanford University, qendra për kërkim të avancuar, shprehi se gjenerata Z është një gjeneratë që është shumë bashkëpunuese në fakt, është bazohet te forcat e veta, çka në këndështrimin tim është një tregues pozitiv, dhe nga ana tjetër është pragmatist, çka është shumë e drejtë, është një raport më intereson apo jo për jetën time. Kjo nuk do të thotë që në këndvështrimin tim gjenerata Z është wow, është e përkryer. Sigurisht që është e shpërqendruar sepse ka shumë informacion, thjesht është më e vështirë që ti bësh lavazh truri. Ndryshe nga ç'është bërë në gjeneratat më përpara. Mm-hmm. Ky është këndvështrimi im. Pra, nuk janë rasti ideal, sikurse ama as brezat më përpara që janë rritur në komunizëm nuk janë rasti ideal, por hapi i parë për mua është pranojmë njëri tjetrin, gjenerata Z është e tillë, ta pranojmë dhe jam e bindur që është më e predispozuar të na dëgjojë. Por po unë ndjen të paragjykuar, do ikim me vrap. Tani Gladyra para se të dalte Albi. Po buzqesh gjatë gjithë kohës. Po buzqesh se më pëlqen entuziazmi. Edhe unë do buzqeshja, po unë e respektova, se ne jemi para shumë një gjeneratë të dyja. Po, më pëlqen entuziazmi i gjeneratës. Gjeneratës Z. Dhe ne ju shikojmë kështu, ju shikojmë sigurisht, domethënë edhe kemi ata se janë të rinj, ha. Çfarë kemi bërë ne gjenerata jonë diku? Meqense përmendi përmendit komunizmin, po pra. E bukur ajo është që e njohim ashtu, po. Jetën e njohim dhe kështu. Mm-hmm. E njohim me virtualitet, e njohim pa virtualitet, e njohim të ndrydhur, e njohim të lirshëm. Ne kemi parë nga të gjitha, po. Dhe për këtë jemi të dy realitetet. Do të thënë se nga mendoni ju se jemi, ju, sepse ju thaat që ne ju na paraqykoni, edhe ju po paraqykoni. E kanë informacionin më të shpejt këta. Jeni tak fak se jeni online në TikTok, ne simi TikTok, ne jemi kështu tak fak, domethënë pak e zgjatur. Kështu që po, Albe. Ka shumë nga pjesa gjeneratës që janë nga që janë kanë atë deficiencën e atyre viteve dhe kanë hy TikTokut me kokë. Unë them që ne kemi më shumë aftësi të përshtatemi se sa ata. Personat që janë kurioz edhe normalisht i kanë marrë mbrapsht punën e teknologjisë edhe inteligjencën artificiale dhe janë bër tre fish më të dëmshëm sepse nuk po dinë edhe nga t'ja nisin asaj qasjes vetë për të bërë të famshëm ose për të qenë produktiv në një treg që më duket se po referohesh baby boomers tani, po referohesh në gjeneratë më poshtë më poshtë. A kemi këtë përplasjen mes brezave ne tani 60, 2000, 70, 2000, 80, 2000? Gjenerata në një far forme sheh gjeneratën, domethënë kuptimin e asaj që kjo gjeneratë sotme
është pasardhësi një të përparme, pra, dhe pra në një farë forme në shëmbullën e tyre. Nëse kjo gjeneratë është shumë e mirë, do të thotë që prindërit ose ato që kanë qenë përpara, domethënë i kanë mësuar mirë. Nëse kjo gjeneratë është dembele, kanë edhe ato faj, apo nuk janë fare pa faj. Është edhe në një farë forme, nëse ti fëmijës tënd, për shkakun sepse duhet të hi më konkretisht, nuk i jep, domethënë ja plotson gjitha, e bën, thotë hamë çka s'ke rri rahat, ke marrë shkollën, vazhdo rri herë se aty e ke punën gjithë jetën. Domethënë edhe normalisht ai s'ka pse të punoj ose ajo s'ka pse të punoj dhe e sheh si një utilitet që fare mirë, kushdo, po mirë kështu që e ka. Në mëngjes kur duash, ha drek, shko pi kafe, dil darkë me shoqjet dhe me shokët dhe mbaroj. Domethënë edhe këtu nuk është faji i tyre. Pastaj pjesa tjetër, pjesa orarit. E lexova me kuriozitet atë deklaratën edhe un kam qenë ca kohë drejtues. Edhe nga eksperjenca personale kisha edhe punonjës të viteve të komunizmit, po them se s'du me thon këtë pjesë, po po edhe të viteve 60, 70, edhe viteve 50. Po thuaj brezi MTV se na tingëllon më bukur se sa brezi komunizmi. Jo. Na çamë shumë bravo. Jo, kur fash ti nuk kisha qasjen që ti je asaj periudhe. Edhe ishte kompliment. Se kuptova, ja. Nuk e kuptova. Edhe është jo, edhe po thoja që ato punojësit atyre viteve ishin shumë korrekt me orarin. Për shembull, unë shkoja 8:00 te 8:20 se helbete. Si drejtues që ishe? Helbete. Ato shkoj që ishin 7:05 që përpara zyrës, ndërkohë kështu 8:05. Edhe ndërkohë produktiviteti ishte shumë më i ulët se atyre personave të tjerë që vinin vonë, që vinin vonë, por që e nisnin pak më vonë ose po pse e thua këtë? E them këtë sepse qasja është e tillë, duhet vlerësuar produktiviteti i atij personi në punë. Pra, një person që mund të mos vi në orarin që do ti, mund të bëj 2 fishin dhe 3 fishin e një pune që mund të bëj një person që rrjedhe me orarin që zjatura. Tani, qëndroj pak, ka thënë kryeministri, punë ka, po nuk ka profesionist. Tani, nëse do kërkosh mendimin tim, unë them, o kryeministër të lumë të goja, këtë gjë e ka thënë të sakt. Dhe e thonë gjithë punëdhënësit. Tani, pse busqesh dhe ti? Ore, më kanë ardhur të gjithë më busqeshin këtu në emision. Nuk e di, ose i pëlqen tema, ose nuk janë dakord. Kush e ka bërë topin edhe, Leonardo, Da Vinci, e po, që ka që e kjo general, e kam bërë tjerët, pra dhe. Që që rëzikë se ka fa veda e këtë. Nejse, unë e kam dëgjuar nga goja e kryeministrit, nuk jam e asë njërës parti, jam artiste, jam e partisë artistëve, por doja të thoja, është e vërtet kjo? Në të shumë të në rasteve, kem unë për veden time e kam hasur edhe në stafin tim, që pun ka për s'ka profesionist. Kjo për ndodhë... Gjenerata zë. Se mos të ikë në linja të një. Jo, nuk ndodhë për momentin këtu. Ne nuk kemi të ashtë problem me këtë eksot jashtëzakonshë që për ndodhë Shqipërisë, nuk pa dashtë ty edhe unë politikë. Unë besoj që nuk është problemi profesionistëve, është problemi që s'ka njerëz, jo më të ketë profesionistë. Në çfarë aspekti s'ka njerëz? Në gjitha, për shembull, po them unë ty, nëse para, po them unë 15 vitesh, kur një restorant, një bar, po them unë, kërkonte punonjës të marrte në provë një javë, dy, thotë ku ke punuar më parë, tash nuk ka fare rëndësi. Mjafton që ti je një person me dy këmbë, me dy duar, me një kokë. S'ka rëndësi CV-ja fare, thua? Jo, CV-ja, që s'ka rëndësi, për mjafton që të ketë një person që të rria ty, edhe sikur për imazh që të shoj dy kafe, edhe sikur t'ja derë klientit në kokë. Mjafton që ti jetë dikush që të punoj. Pra, ne jemi në këtë linjë. Nuk po kërkon njëri më profesionistë, kërkon njerëz që të bëjnë një punë. Ha, se e mëson rrugës të dhej. E më këtonë, kjo është në rastin më të keqë, sepse që s'ka profesionist, kjo, pastaj edhe kjo është. Kamelisa, qëfar do shtosh për emigrimin që tha, Gjenerata Z, emigrimin nuk është se ka mësuar nga vetja e vetë. Në faktin, Gjenerata Z njihet nga prindrit e tyre, nga gjithë njerëzit më të mëdhenjë, që është shumë mirë që ju të udhëtoni dhe të jeni jashtë dhe të keni një profesion atje. Nuk është se ne kemi dashur gjithmonë, unë për shembull, në universitetin tim, kam shumë persona që punojnë, studionë informatikë ekonomike,
studiojnë dhe madje duan të qëndrojnë në Shqipëri, ama influenca dhe presioni i madh i shoqërisë që është më e madhe se ne për që ne të jemi më të mirë në gjithë botën, jo vetëm në Shqipëri, ne na detyrojnë që ne të ikim jashtë. Dhe në mënyrë dhe dua të them që ne nuk jemi të mikpritur gjithmonë në Shqipëri, sepse është parajgjikimi që gjenerata Z nuk punon, nuk është kaq që është më dembele. Nëse ne parajgjikohemi, sigurisht që ne do të kërkojmë. Ne pa ju një... bëjmë dot se ne jemi menaxherët, ju jeni forca punëtore që forca punëtore po punojnë. Nuk do t'ju mbajmë këtu. Nuk dieta do jemi. Duhet të kryejmë raport rive momentin. Shi. Po ka drejt. Dgjoj, megjithatë përvoja. Po po. Mbetet përvojë. Sigurisht. Të rinjt janë dembel apo nuk u jepen mundësit? Si mendon ti? Un jam shumë dakord që nuk i jepen mundësit. Dja që do kthente këtë përgjigje. Jo, dua të them që vërtet ne jemi një brez që jemi mësuar, ne kemi qenë unë ka kapur në gjimnaz Covidi, pandemia. Ne kemi qenë 2 vite ku në gjimnaz do të mësosh se si do të punosh, se si do të mësosh, do të jesh tërkohës i përgatitur. Ne ishim në Po një vit ju kapi Covidi, po ne kemi kaq vite në komunizëm. Jo, ka vite, 2 vite sepse kemi qenë me gjysmë orari dhe ne u mësuam. Ne u mësuam që Ne bëm gallat Covid. Po, ne nuk dham llogaridhënie fare as te mësuesit, dhe u mësuam pak shumë të lirë. Dhe kjo na bëri që ne kur shkojmë në universitet jemi pak jo të përgatitur, të parashikohemi nga pedagogët që shikojnë juve do ju japim pak më pak se e dim se jeni gjenerata juaj. Dhe kur ne parashikohemi kaq shumë, sigurisht çfarë bëri gjenerata tjetër mësuesit tuaj, u përpoqën si e si, domethënë që atë moment që radios ka u mbyll diçka, të mund të funksiononin edhe online. Kam përshtypjen që është gjenerata Z, kanë gjenerata Z këta. Jo, kam përshtypjen, nuk e besoj. Jo, nuk janë gjenerata Z, nuk po e zgjidh fare mësuesin, themi drejtën. Ashtu ë? Pse po kanë ti dhon për në Këshillin Bashkiak? Në Këshillin Bashkiak, mua mu dha mundësia për të kandiduar si një re. Unë jam marrë me aktivizëm, vullnetarizëm, me shumë gjëra, dhe këtu da të regoj që unë jam një nga ato njerëzit dhe kemi grupe që janë punëtor të gjeneratës Z. Dhe madje duam shumë që të kemi këto lloj mundësira që ne të përfaqësohemi, sepse kur ne përfaqësohemi ne mund të tregojmë te gjenerata jonë, po dhe tek ju, që po, ne punojmë dhe duam të punojmë, por duhet t'i jepni ju mundësi, sepse sigurisht ju jeni menaxherët, ju jeni ata që drejtoni. Kur na jepni mundësi që ne të punojmë, të shfaqim veten tonë, të gabojmë, se duhet vetë të gabojmë që të kuptojmë çfarë po bëjmë. Të gabojmë, atëherë unë mendoj që edhe ne do jemi më të përshtatemi më mirë me ju dhe ju të përshtatemi më mirë me ne. Jenita, në raportet profesionale, mendon ti se duhet jemi pak më të duruar për të marrë atë çfarë ne kërkojmë? Se, si brez, nuk jeni një brez i duruar ju. Unë mendoj që thjesht disa gjëra që kanë funksionuar me brezat e më parshëm nuk funksionojnë me gjeneratën Z. Që do thotë? Kam vetëm një pyetje. Sa prej jush kanë studiuar atë që kanë dashur vërtet. Sa? Fletë gjeneratën tonë të gladiolës dhe time. Ju akoma nuk e ke arritur. Të bëj atë që kam dashur gjithmonë. Faleminderit. Po. Sepse ke guxuar. Un jam në profesionin 2-4. Po, por momentalisht e flasim kam 6 profesione. Domethënë, të vërtetuara ato dhe të bëra shumë mirë. Po. Por është klasike ti thuash një të riu që është plot me ëndra, plot me pasion. Ti thuash studio ekonomik, studio informatik, studio finas, studio mjekësi, sepse nuk do ngelesh kurt pa bukë, pa marrë kurrë në konsiderat. Se për çfarë është kriju ai të studiuesh, bëu studiues në mënyrë që të jesh elokuent për gjatë gjithë jetës. Një moment caktuar do duhet të jesh artist, do duhet të jesh social media manager, se tani janë të gjithë për shumë social media manager. Para disa viteve, para shumë viteve, ne as nuk e imagjinonim që kjo do ishte kërkesë. Kështu që ne në fakt themi bëuni të studiuesh, pra të studios në këtë rast. Studio ekonomik, studio finans, studio mjekësi, se nuk do mbetesh kur pa bukë. Nuk e the, nuk besoj që e thot njeriu. Po, nuk e kuptova pyetjen, po. Po. Qartë. Që do të thot, ne jemi më të guximshëm. Kjo Më të guxim të guximshëm për çfarë? Për ndjekur të vërtetën tonë. Që do thotë, nëse unë nuk kam dëshirë të studioj mjekësi, që do mbetesh pa bukë, nuk pi ujë me një Gen Z. Nuk pi ujë, nuk është ajo që unë duhet bëj në jetë. Ndërkohë që për mendimin tim, gjë e durë është të inkurajosh dhe të thuash studio atë që ti do dhe jep më të mirën tënde. Pra unë nuk mendoj punë ka, po nuk ka profesionist. Unë mendoj që të rinjtë janë të keq vendosur. Nuk janë gjë që mendoj që për te ka fajin një gjeneratë përpara.
nuk është as faji i asnjërs gjenerat. Unë e thash që edhe gjenerata jon, gjenerata Z, nuk duhet të parajgjikohet, duhet të jetë më e pranueshme. Ka shumë vlera që i përkasin gjeneratës suaj. Ke vendosur vet? Por do të ndajmë të profesionin që bën sot. Do të them edhe gjën time. Është durim apo është nënshtrim te brezi juaj? Kjo është diferenca. Pra ju jeni më të duruar apo keni më shumë frikë që nuk duhet flisni? Dhe duhet bëni një gjë që është edhe kundër vullnetit tuaj sepse do humbisni punën edhe do ndër paniku. Ne jemi aq të çmendur sa s'na njihni fare më duket. Ndoshta. Duhet të tregoj historinë time. Po, unë kam studiuar për një pjesë të jetës time, unë rash pre e frikrave dhe ideve, që unë studiova po, shkoja të studioj informatik. Thash, okay, nuk do mbetem asnjëherë pa bukë. Ta provoj një. A nuk të thanë nëna ose babai? E zgjodhe vet informatikën. Bërë një llogarinë një tentativë, bërë një tentativë. Jo, nuk e ishin rekomandimet e gjithë njerëzve që unë doja. Studio informatik, sepse informatika është dega inë momentit dhe dega e së ardhmes, kështu që në këtë degë ti do ecësh shumë mirë. Ishte dhe një monolog që bëre me veten, jo, apo ishte, se më the? Edhe njëherë, ishte çka më than njerëzit që unë doja. Tani ndalem pak këtu. Po, ndalem. Çfarë të than njerëzit që ti doje? Po. I pyete këta njerëz apo tu imponuan këta njerëz? Patjetër që unë ju thash që unë preferoj studioj arte ose diçka të ngjashme me artet, po? Më pëlqen punoj në televizion, por më than që mund ta bësh me pasion në kohë tënde të lirë. Por, kjo është një profesion që do të siguroj të gjithë jetën. Dhe pastaj ti dëgjove familjarët e tu. Ndoshta po e parajgjikoj. Pra, Gen Z nuk parajgjikon gjithmonë. Ndoshta po e parajgjikoj tash këtë informatikë, ta provoj një herë se më pëlqen. Ishte të mëshme, nuk e gjithë shenja ime bërtiste që kjo nuk është për mua dhe unë nuk e dua. Dhe nëse nuk është për mua, unë nuk jam e gatshme të jap më të mirën time që t'ja dal. Tani se po bëjmë të dyja debat, jo debat, nuk është debat. Thash, po nëse nuk e zgjor tani, do e shkur. E lash dhe studiova gastronomi dhe komunikim. Tani kam një pyetje shumë të drejtë për drejt. Nuk isha e aftë ta bëje? Sa po e shpjegova? Jo. Nuk isha e gatshme? Jo, e gatshme është tjetër, e aftë është tjetër. Nuk isha atëherë. Më lejo të rikujtoj që unë vija nga një nga gjimnazet më të mira të Tiranës, Sami Frashëri. I cili ishte Sami Frashëri. Po, thank you. Dhe kisha një mesatare afër nëntës. Tani më thuaj. Pra, po të doja, mund ta bëj. Nuk ishe e gatshme, nuk doje ta bëje apo nuk ishe e aftë ta bëje? I dash një provë. Thash, ndoshta më pëlqen me kohën dhe filloj ta dua. Fillova të mos e doja fare. Kështu që thash, nuk është për mua. Informatika është dhe patur që disa njerëz pra e bëjnë disa jo. Mund ta bëja, sepse kisha aftësinë dhe prirjet për ta bërë. Thjesht nuk e shkoja të arsyeshme sepse nuk doja që jeta ime të ishte ajo. Po unë mendoj që ke bërë gabim që në fillim, se ke zgjedhur gabim. Ke dëgjuar të tjerët për t'i bërë çefin, çefin, domethënë për të kënaqur të tjerët, ke bërë një zgjedhje të gabuar. Po të ishte për të kënaqur të tjerë, do i kisha shkuar deri në fund. Se që të isha e mirë për të tjerë. Po e ke bërë të zgjedhje. Por tash ndoshta un po i parajgjikoj. Ndoshta është kjo që thon. Ndërkohë biseda atëherë, nëse thua që ne të brezit 80, 79, 80, nuk kemi ndikuar, të them të vërtetën, flas për veten time personalisht, po ja ku është dhe Gladiola, nuk kemi ndikuar nga prindrit. Kurse sot është një tjetër, njerëzit, mamat, baballarët marrin tjetër informacion. Shikojnë shumë profesione të cilat nuk paguajnë dhe nuk duan që fëmijët e tyre të shikojnë që të mbeten në shtëpi dhe mos të kenë sot me të vërtetë që ndonjëherë nuk marrin as profesionist, po marrin njerëz që i kanë të afërm dhe familjar dhe kjo është e gabuar për mendimin tim. Po unë jam këtu për të bërë pyetje, jo për të dhënë mendimin tim. Megjithatë unë them që brezi ynë, se u kapëm te brezat, ne po kapemi te brezat, ka bërë zgjedhjen e duhur dhe fal Zotit në atë kohë të gjitha profesionet jepnin para. Ai sa duhet dhe ishte mirë për të jetuar. Kjo ndikon dhe pse ne jemi quajtur gjenerata me depresionin më të lartë, është quajtur sepse ja, ju nuk keni pasur shumë zgjedhje, ne kemi kaq shumë zgjedhje për të bërë në një moshë shumë të re. Këtë po thoja. Që biem kaq shumë pre presionin e të tjerëve për të qenë dikush, për të pasur gjithçka mjaftueshëm, ndërsa ko ju kishit 3 zgjedhje, me sa di unë, dhe bëni zgjedhjen mirë, po ka patur zgjedhje, e kuptoj vërtet, por ju kishit e dini që do të gjenit një punë. Kurse ne sot do të gjejmë patjetër një profesion që ka kaq shumë njerëz, ka kaq shumë dëshirë dhe treg pune, që ne ta ndjekim këtë. Kemi kaq shumë zgjedhje të bëjmë. Shumë i madh se sa atëre. Po, atëherë nuk ishte e thënë që të gjeje patjetër një punë, por unë vetë kam zgjedhur profesionin. Tani është ajo që thatë ju, që gatëm kryeministri, që punë ka apo s'ka profesionist, pra në atë këndvështrim ju keni goxha trek pune të hapur. Jemi shumë, unë mendoj që kemi shumë konkurrencë. Në momentin që me ti me veten.
me njëri tjetrin. Është më vështirë gjysh vetën në këtë kohë. Po, po. Bëjmë një versus sepse ndryshimi i këtyre dy sistemeve është ekonomia. Ekonomia e centralizuar, pra vim nga një ekonomi e centralizuar në një ekonomi tregu. Ekonomia e centralizuar do thotë që se unë kam mbaruar ekonomikun. Do thotë që ti të punosh në vendet, atëherë të punosh dhe të studiosh. Aq kuota sa të i duan shtetit për shkak i duan 20 ekonomist, ai aty në më studioni ditë drejta studimi 20 vetave. Edhe në moment që mbaroi filloi punë. Kështu do të edhe me mësuesit, kështu do të në gjithë pra. Ishte një vend, pra ishte një shkollë sigurisht jo të gjithë dilnin me shkollë të lartë apo jo. Pra që mbaronte dieti punë. Por kush është ndryshimi, ekonomi tregu, çfarë thotë ekonomi tregu? Kush është më i zoti që të zë vendin? Pra, për këtë vend punë, jo pikërisht pra. Pikërisht pra, por është jo, atë jam duke shpjeguar, domethënë prandaj edhe ndryshojnë këto, domethënë edhe për një vend pune sot ke 20 veta të cilët e synojnë atë lloj vendi pune, edhe po vetëm një e merr, edhe kjo bëhet në dhe cili është ai që e merr është? Atëherë kjo ha debat edhe kjo është pastaj në realitetin shqiptar që nuk funksionon. Por në përgjithësisht organizatat, po them unë ose ato që e kanë privat të pjesë, nuk zgjedhin kush është miku filanit, e shoqja filanit apo gruaja filanit. Zgjedhin personin që është i aftë, pra i zgjedhin punës njeriu e duhur për ta bërë atë gjë. Pastaj kalojmë pak edhe pse janë dembel, po them nëse janë dembel. Gjenerata Z. Kjo gjenerata. Atëherë është problemi se po them në realitetin shqiptar, pagat janë shumë të vogla për dikë që synon të bëjë një, nuk po them që duhet ta fillojë nga fillimi, por një person i cili paguhet 300-350 mijë lekë në kushtet paktën të po themi të Tiranës që vetëm një qira shtëpi është bër mbi 400 e kacafiu, është problem. Edhe nuk ka faj ky pastaj ky personi që nuk do të punojë, po ka dhe problem, paga ka lidhje direkt me motivimin. Ti nuk motivohesh nëse ke një pagë, ti mos ndel gjumi mbjes. Nëse nuk kam i lumtur. Edhe unë vonë zgjohem, të them të drejtë. Po nuk ka paga të tjera. Jo, ka njerëz që janë lumtur me ka një fash pagash, nuk mendoj që ka më paga 300.000 lekë, po ka një fash pagash që diku fillon diku ke 500 dhe përfundon ke 8.000-ja. Po them për momentin. Unë të patej vjen së verë Gladiola ka paga 300.000 lekë. Mos shohim vetëm Tiranë Metropol, të kalojmë pak dhe atë vijën e verë. Jo, shumë pak, jo flisim për pagën minimale, po ndërkohë që është rritur dhe shumë tavani i sipërm, ka shkuar e ka kaluar edhe janë është rritur nevoja për njerëz që dinë bëjnë gjëra, pra kërkohen minimalisht 150. Është çështje. Unë e di që është rritur paga minimale. Nuk do të jetë kosto oportune, domethënë. Sa të diskutojmë këto pagat, si thoni të kalojmë pak në publicitet dhe më njëherë të vazhdojmë bisedën aty ku e lam. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të një gotë roze, debati ka qenë goxha i nxehtë këtu, flasim për gjeneratën Z, ndërkohë ishim tek pagesat, tek pagat. Tregu ka kërkesa shumë të larta. Por a janë gati këta të rinjt për këtë tregun e punës? Në Gladyra? Pyeti. A jeni gati? Do të pyes një herë ty, pastaj do t'i kthehem të rinjve që kemi në studio. Merrem për ditë me rinj, merrem për ditë me rinj që aplikojnë dhe sa po e thoja kur ishim në pushim, ju nuk dini të shkruani, se u drejtova vajzave, po nuk janë masa. E, i kemi këto probleme me të rinj. Përndet e përplasim, por realisht nuk dini të kërkojnë një vënd pune, nuk dini të të gojnë e-mail, nuk dini të kena të salutime të duhura, mesajet i kam këllë më shë këtë gjithë. Si është një e-mail që ju merni nga një njëri që aplikon për një vënd pune? Po, dërgojnë përshëndetje në subject, dhe më thënë ta që ku duhet vësh titullin, edhe pikë çuditse, do të thënë kështu, nga njëherë shkruan me gërma kapitale, që është shout out, kur të flet me gërma kapitale, dhe thot, ulërim, nuk përdoret kur. Jam këtu, thot. Bashkan gjisin si vinë dhe nuk ka as tekst, do të thënë. Dhe ti thua me vete, kjo me siguri po aplikon. Unë sigurisht e bëj delete nga njëherë, po në shumë në rasteve, kur kam kohë dhe përpichem, ti kthej një email dhe ti jap një mesaj të shkurtër, një leksion dhe ti them, unë nuk të marr parasysh për 1, 2, 3, 4, 5 gjëra. Se them e vete, më duhet ja them se mbase se kanë mësuar në shkollë, mbase prindi se o kanë thënë, mbase është herë e parë që e bëjnë, dhe mbase po jap një leksion që herën e dytë ta bëj mirë. Dhe ku shofë si vinë pastaj që mbase do ishte personi dur për të punuar aty, thamë vete, pse e prishi te komunikimi, tek hapi i parë. Albi, a ju mësojnë në përshkolla shkrim akademik?
Unë di që bëhet shkrim akademik, ka shumë universitete që aplikojnë shkrim akademik. Klasim në universitetet shtetërore, privatet e dim. I di që për shumë universitetet Durrësit dhe ka pas si shkrimin akademik. Dhe më pjesën me male degve, unë vetë nuk kam bërë shkrim akademik. Vetë nuk e bërë? Jo, nuk kam bërë. E respekton? Pa tjetër, pa tjetër. Pa tjetër, sepse jam i detyruar që ta zbatoj. Ta respektoj, ta zbatoj, ta shkruaj edhe të motivoj njerëz që ta bëjnë, sepse funi funit, kjo është ajo që bëjmë, por kjo nuk është personale. Duhet futet në përshkolla private, si e mendon, shkrimin akademik? Duhet hyrë në fillim fare në përshkolla shtetërore, jo vetëm shkrimin akademik, po ka problemi në gjua shqipe, që nuk din të shkruaj në gjuën, pastaj të filloj me shkrimin akademik. Kjo është hapi dytë, hapi parë është gjua shqipe. Ti ke mësues, të cilët japin gjuhën shqipe dhe nuk e din gjuhën shqipe. Ti ke, po them unë, pa fund njerës që janë profesionist me demek të ati zënati dhe realisht dalin si nëzënës të ati zënati. Emësojnë leksionin kur fillojnë punë. Kjo është ajo gjëja që ne në bëndë sot jemi prapa edhe themi që, sepse, kur është një keq një gjenerat, i kthehet asaj për më përpara, them, pse ajo përpara ka qenë kështu edhe kështu edhe kështu, e ko për pse, sepse realisht kjo fillon në gjenez, fillon cikl tullet, një nëzënës i cili në gjimnaz ka qenë i pesës, pra kur themi pesës ka qenë i katërës, edhe e vetë me degë që mund të kapin, në një pasonë në cikli ullet që mërë me pak pikë, a i nesër, ose ajo, pa dashur të bëjmë këtë specifikim, del mësues, dhe mësoj fëmijët e mi, tua, tjetër e tjetër. A që të mos i parëgjiko Gen Z, tuta, mos i parëgjiko, të parëgjiko. Edhe kjo është... Po bë një paralajmërim faktikisht. Kjo është problem i cili niset në gjenez, edhe pastaj duko nisë në këto, qa gjenerata është për të pastaj që të... Pa dashur edhe herë, sepse ka shumë nxënës, ka shumë të rinj të cilët realisht janë shumë të aftë, edhe fakti që ndrinë për botë, dhe thotë që, po këte e kanë nga e brëndshmja vetë, pra nga mënyra se si kanë arritur të studiojnë, nga mënyra se si kanë arritur të marrin leksionet morale, pra të prindërve dhe socialet tyre, po kjo është individuale, ne flasim njëri i cili sot del nga shkolla, sa ka përfituar, pa, kjo është e dyta, e para, në shovin që kur fillojnë punë nuk kanë lidhe fare me atë që kanë studiu, sepse edhe baza tona të leksionëve janë totalisht jashtë kohë. Pra, duhet një arsimi, si të mos, e kapëm se unë kam problematik të pjesë, e filloj edhe emocionohem. Jo, unë po të digjoj dhe nuk po të ndërhy. Edhe emocionohem, sepse duhet, pa shumë, arsimi kanë ngellur akoma në grafmet e vjetër dhe cilët përmenimi tim është duke dhe në shpirt. Them, është duke dhe në shpirt sepse nuk duhet marë më të keqen, por është realisht që duhet një shërënjosje, filloj nga fillimi, të bëhet një student, pra që del nga shkolla të këtë marë 70% minimumi të saj pune që të bëj në të ardhmen, të jeti predispozuar që të bëj profesionalisht atë shkollë për cilën ka mbaruar, të bëjë gjithë së kushi punën e vetë, dhe kjo do tjetë, nuk po them një shoqëri e përkryer, por një shoqëri që ecën mbi binarët e asaj që kërkon sot kjo vrull dinamik, kur bota është qasur inteligencës artificiale. Ne akoma punojmë me bloqe dore. Këtë të mësojnë të pak të në të shkuar të e-maileve me inteligencë artificiale. A ka po? Po, është shumë e vërtej që gjenerata zë nuk ti të shkuar. Dhe kjo është të meshme. Por, do preferoja që të mos shpërqëndrojme nga problemi si përfajsor për shkuar të problemi thelbësor, që ishte i që shtroj Albi. Sistemi arsimor, sepse po të ishte që kjo gjenerat është e pavarur, nuk do egziston një shkollat, atër mëso autodidakte dhe të gjithë bëjmë vetë të mirë dhe të aftë. Problemi është pse kjo gjenerat është edhe me 2 diploma, 3 diploma, certifikime dhe nuk di akoma të shkruaj shqip. Pse kalon nga bankat e shkollës ashtu? Pra mos është brezi më përpara që është dorëzuar edhe karon prej inercis ose ti është ka hequr dorë, nuk ka më shpresë edhe
kështu janë të tillë janë edhe di nuk ti të shkruaj, ok, ke një 10, ke një 5, ke një 4, thjesht ik. Kjo. A Gladiore? Mendoj që është sjellja konsumatore, sjellja e gjeneratës që na çon këtu, sepse gjenerata është po ajo që, do të thënë ju jep mësimin gjeneratë më përpara, po pretendoj. Se shumica mësuesve janë dhe gjenerata juaj, pra janë shumë të rinj dhe prandaj edhe nuk tinë të shkruajnë mbase. Por në qoftë se do kaloni gjithkohon në, do të thënë virtualiteti bëhet ajo ai burimi kryesor i informacionit, burimi i inspirimit etj., atëherë s'do kemi kohë as për librat, as për të parë njerëzit që kemi rreth e qark, as për të folur me dikë që është më i madh se ty, as për të marrë feedback nga njerëz që janë mbase më senior se ty, do të thënë më të rritur apo më të pjekur. Dhe mendoj që është sjellja konsumatore kësaj gjenerate që është gjithçka virtuale, frymëzohen nga modelet online, bëjnë lek, duan lek të shpejtë sepse shikojnë vajza të veshura bukur etj., ndërkohë që nuk e dallojnë a janë fake apo janë origjinale ato që veshin. Pretendojnë gjithmonë të udhtojnë, duan të udhtojnë shumë se sigurisht bota është hapur, jemi në globalizëm dhe tani shohim gjithçka dhe ëndrrohemi. Pra, madje na duket Gjermania si një destinacion shumë i mirë, ndërkohë që thjesht është një fiksimi ynë që kemi parë online ose i këtij brezi që ka parë online. Pra mendoj që sjellja konsumatore e tillë që i ka çbër pa këto perceptime, domethënë nuk janë më perceptime të bazuara në thel, po janë perceptime të bazuara në virtualitet. Më thuaj pak, a keti në rrethin tënd shoqëror miq dhe shok, të cilët nuk kanë dëshirë të punojnë dhe i pëlqen kjo jeta që ti marrin gjërat lehtë ose të pasurohen shumë shpejt? Po mundoj mos të shoqërohem me persona të tillë. Po rastis në një herë. Po, sigurisht rastis. Unë mbaj mend ditën e parë që ne kemi hyrë në universitet, ne na pyeti profesori jon që për çfarë keni ardhur në informatikë ekonomike. Dhe asnjëri nuk po përgjigjej, domethënë se më pëlqen programimi. Kështu dhe tha, a keni ardhur këtu që se mendoni që është një degë që ju sjell shumë lek dhe do jeni keni një jetë të sigurt? Dhe shumica ngritën dorën që po, kjo është arsye pse kemi ardhur aty. Kështu që kjo tregon që ne në ndonjëherë dhe nuk kemi presionin e prindërve, por dhe vetë ne kërkojmë një degë që e dim që edhe po mos timi më të mirët, do kemi një pak të kënaqshëm. Nëse do ta kishe përballë Judy Foster, përveç se të bëje një foto, se foto do ta bëje për tjetër, si do t'i përgjigjeshe pas deklaratës së saj për gjeneratën Z? Unë do të përgjigjesha që nëse ti parajgjikon në këtë lloj mënyre dhe nëse ti këtë deklaratë tënde e hap kaq shumë sa ti lejon që edhe të tjerë të marrin të parashikim tënd, ti na bën shumë keq ne, po i bën dhe keq vetes tënde dhe gjeneratës tënde, sepse ti na bën ne mos të duam të punojmë me gjeneratën tuaj, sepse ndihemi të parashikuar, ndihemi që ju nuk na jepni atë që meritojmë, ndihemi si persona që ndonjëherë edhe sikur të jemi çik më mirë, do parashikojmë se jemi ajo gjeneratë. Kështu që ne më mirë duhet ulim këtë luftën me gjeneratave dhe të jemi dakord që të zgjidhim këtë problemi që kemi. Ndërkohë një pyetje shumë të drejtë për drejtë, e kam me të dyja se jeni pak a shumë disa vite më lart. Vërtet nuk ju jepet mundësia gjeneratës tuaj apo jeni pak më të përkëdhelur se ç'duhet? Siç do thoshte nëna ime, kërkojnë qiqra në hell. Ëh? Kjo është shumë personale, unë mendoj që jeta është po dhe mundësi, ti e shkoa dhe merri. Kjo është imja personale, shumë se di. Si e mendon? Për gjeneratën, pastaj nuk di. Unë mendoj që jepen mundësit, por janë çikë, do të thënë, ne nuk kërkojmë aq sa duhet. Ne nuk shkojmë për t'i kërkuar këtë mundësi. Ne duam të jemi mësuar që është e vërtetë që jemi mësuar që mundësit duhet të na paraqiten para nesh, ne të zgjidhim një nga ato. Nuk kemi mësuar që duhet kërkojmë dhe të punojmë siç edhe ti sipas shkallëve që të shkojmë të marrim ato mundësi më. Se nuk e din çfarë kërkojnë kanë përsipër. Është më e vështirë, diskutuam, ka shumë informacion. Keni scroll, ju scroll, domethënë. Scroll edhe pik, domethënë gjëja. Scroll ndonjëherë do të ndihmon, ë? Mos sa quajmë shkallë. Scrolli të kalon kështu. Si e sheh këtë pyetje që sapo i drejtova vajzave? Ti kesh gishtat pa defekt. Ë? Po jo, unë jam i denë që... Vërtet nuk i jepet mundësia këtyre të rinjve gjeneratës Z? Atëherë bëj një punë, thot ai që e ke pasion, dhe të kuptosh... Dhe do duke sikur s'ke punuar gjithë jetën. Gjithë jetën, fund jetës. Që edhe kjo është... Edhe kjo është gjeneratës tonë. E pra, kemi të... Bravo. Në sëmëri me rikë. Ta një gjenerata jo në ka thënë. Bravo, gjeneratës tonë. Ne e zbatua. Por është ideja që unë dhe kapesh e pak e kjo e pasurimit të shpejt. Kjo është faktikisht defekti që nëse sot mund t'i paragjykojmë gjeneratën Z, se këtu e mësova që quhet gjeneratën Z, se s'ja kisha idenë, atëherë problemi është që modeli. Pra, kush është një arsye pse duhet të pasurohen shpejt? Sepse modelet janë të tilla
që dikush, po them që merret me veprimtari të jashtëligjshme, siç po them në rastin konkret droga, dhe shikon që jepet mundësia të bërë bler një apartament në Tiranë që dikush me një rrogë shumë normale nuk ka mundësinë të hapi një biznes, ai thot prit sepse ky studim im në përballë kësaj këtij modeli është i kot, sepse mua nesër, e pavarësisht se çfarë mendoj unë, gjenerata tjetër mbrapa ose fëmijët e mi do thonë, po prit se ke qenë i burr i zgjuar, ti çka ka bërë shoku jot? Jo, po unë kam studiuar, po mirë ke bë, po shif çka ka bërë ky. Pra edhe ky është një model. Edhe ky është fatkeqësi sepse asnjë shoqëri në botë nuk është ngritur dhe fuqizuar nëpërmjet kësaj metode. Metoda shkallë step by step është më e duhura, edhe ajo që realisht i vë pikën në këtë diskutimi, po që po themi, është çështja e tranzicionit, ose po them unë edhe modelet e Instagramit ose TikTokut, që pasurojnë këtë formë vetëm duke, po them unë, në rastin më të mirë që bën publicitet, po pastaj kur fillojnë sharjet e tjera dhe kur shef që vetëm pasurojnë dhe fitojnë, atëherë ti krijon dy modele, pra një model, një pikërisht pra një model ordinar, po them, edhe një edhe të jashtëligjshëm, edhe një model cilësor që bazohet në meritokraci edhe në vlera. Atëherë, versus, pra të dyja, të po t'i krasosh, thuhet, këtu fiton ka shumë lekë, ndërsa këtu sa për të mbijetuar. Edhe ky është, besoj, problemi që duhet zgjidhet. Edhe këtu pasaj duhet ndërhyj patjetër dora e shtetit, duhet të jenë njerëz të cilët duhet realisht atë protestojnë. Mendoj që është e vërtet ajo, çdo gjë fillon nga shteti, çdo gjë. Jo, fillon është një ndonjë. Edhe familja, shteti, familja janë kryesorët. Pikërisht, pra edhe kjo është pra ndryshimi i modelit. Ti tregojmë atyre që merren me procesin e jashtëligjshëm, ti thuash prit sepse rruga jote është kjo e burgut, ndërsa e jotja pavarësisht se fitimi është i vogël, por duke luftuar këtë, atëherë edhe cilësia, edhe standardi i jetesë fillon në rritët, sepse, po them unë, një apartament nuk do të kushtoj më 2500 euro metri katëror, do jetë 1000 euro, jo, do jetë 1000 euro nëse... A, më pak, edhe dikush që meret me punë, po them, të ndeshme, ose me punë që cilën e bën gjatë ditës, atëherë do e ketë shumë të thjesht që të bëj një investim që të t'i vlej në të ardhmen, pa patur nevoj që të bëj korupcion apo të çdo mënyrë tjetër të jashtëligjshme cilën nuk e shërben shoqërisë. Të rinjtë e sotëm ndjekin modelet gabuara, duke përfshirë rrjetet sociale, siç e tha e Ceku edhe Albi, pak. Nëse do të kisha një të ri përballë, çfarë do t'i thoja? Dhe kam. Në ka të kapëve. Tani, spoja drejtoj vajza, vëse do mund të thot vajza, për shumë, qka me mua, unë regull jam. Po flasë... I kemi të realizuar atë dyja, kështu që... Me fëmijët e mi, akoma s'kanë filluar flasë ka i seriozisht, janë akoma të vëgjil, po me njerëzi që kam për shumë, që këshillojt pak të natë fushën time për punën e punës, pra për hyrën e tregun e punës, gjithmonë o them bashkan gjituni një biznesi ose një personi inspirues që mund t'ju japë nga vete, mos shikoni pa tjetër përfitimi monetar të momentit. Shkonin ato biznese dhe bashkonin ato grupe njerëzish me të cilët mund të rriteni dhe mund të përfitoni afat gjatë, jo thjesht për momentin, që të merni vlera, të merni metodologjin, të merni thelbin asaj gjës, jo thjesht një biznes ku për momentin t'i futesh, merni një pak caktuar, të duhet vish 2 orë në punë, 2 orë në Instagram, pra vërtet në një biznes që në base nuk ta jep do t'atë pjesën financiare të me një hershme, ama merë vlerat mire që do t'i kesh më vonë, si më vonë mund t'i është vetë si për marrë. Jo gjithë prinderit e a japim këtë këshila fëmive të... Fëmive të thonë edhe gjenja të dashur me shumë para dhe... Jo, edhe ajo. Gjenje bërë me lekë dhe sistemash. Qëfar e thotë? Jo, një sekundë. Nuk kasim për... Sistemash, matorës, ratorës. U mendoj që është të trisht kjo që t'i gjojmë, të gjesh një burë të mirë dhe sistemohë, se në ratë të parë, në natë njerë duhet rrisin djemë të mirë, kërësoria fare, që duhet rrisin djemë të mirë, sepse të deklaratë që po them e kam
Do me dhënë, mendoj që mund t'ja them nesër edhe fëmijëve të mi, nëse Zoti e ka dhënë të bëjmë me fëmijë, dhe t'i mësojmë fëmijët të duan bashkëshorten, ta respektojnë, dhe kështu të rrisin brezat të tjerë të cilët mos t'i thonë durohet i burin, merr një burr me para, sepse lumturia është e paraja. Jo, lumturia është kur punon vetë, kur fiton vetë, kur ja del vetë dhe atë kafen e pi me paratë tua. Unë uroj që ju të shkëlqeni në çdo zgjedhje që do bëni në jetën tuaj nesër, dhe sot jeni të realizuara. Faleminderit që ishit me mua në një gotë roze. Të ftoj prapë të flasim për gjeneratën tonë dhe jo vetëm. Gjeneratën MTV. MTV. Patjetër, patjetër. Ndërkohë Albi, për poezinë mbetemi të hapur gjithmonë. Nuk besoj që ti nuk i rishikon tekstet e tua disa herë që shkruan, se sot të rinë nuk para i rishikojnë, thonë, bëra një tekst edhe e mbyllin aty. Të rinë po thua, po i paragjykon po them. Po sepse ne e dim shumë mirë që cilësia arrihet duke e rishikuar gjën edhe duke perfeksionuar gjithmonë. Mund të kesh edhe ka njerëz që janë të kënaqur, pa kënaqur gjithmonë me veten edhe sa herë që e shohin gjën defekte. Po ne nuk bëjmë pjesë nga ato, besoj. Sepse jemi tek ato që themi që po them kjo na vlen ne. Poezia shkruhet ta, po redaktohet kur je esëll. E vërtet, e vërtet. Do t'i esh gëgja i... Kështu që le ta mbyll me shprehen, mamat thojnë i fëmijëve tuaj që ju nuk jeni më të mirët, ka më të mirë se ju në jetë, kështu që në jetë o duhet t'i esh i pari, ose lëra të vend për dikë tjetër që e meriton. Faleminderit që ishtë me mua në një gotë roze, ishte vërtet kënajsi. Një gotë roze. Të pim një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Dy gotë roze. Një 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 gotë roze. Një